Një t'i kapje. O Quno, vazhdoje, vazhdoje, vazhdoje. O Quno. Timur, o. A ke t'kapje, ej. Qa problemi gini, ma. Oh. Gaj, gaj, njeze e këpuda. Qeka, oh. Nuk dumër, jomi i trisht. Shoj e kapje, ej. O lëqoj e kapin. Lemër se e këpute. O lëqoj e kapin. O këtheu kështu. O lëqoj e kapin. O të mreka. O të mreka. Na ka këtë linja diku dhe. Hale, o, hale, hale më rullu. Diku që të rheqa një nga fefziu e diun. Pa tjetër ato. Janë ato se fillojnë sonta. Ata të rigjan dhe. Po fillojnë sonta ato fefziu. E, më mire. Se mos kanë vetëm tre hajdutë dhe hë. Tre ishën aty. Ajde, ku gërcetë. Ato shpërndarë në për lugje. Në një të lugje tona mbushur me, mbushur plot me hajdutë. Ku ka zë? Një një gjyrë habuk. Bravo. E, mi mbra për shëndirim, se vini sotë në sotë në vlam. Haj, mi mbra ma shqiptar, ju rritë zotë i gjithë. Adere, o, ti realisht, se nuk duat të të nga të mëjë, se vajzat s'po i pyë, sepse di që s'kanë qenë në jërë. Folë, mërë, folë. Në më thënë, vajzat kanë qenë atë vënd, po kanë qenë për lokale. Pa. Jo poshtë pëngjeres, i balkoni ke doktori. Pa. Ti ke qenë njërë atje? Pa tjetër që po. A? Pa tjetër që po. Ke qenë? Po ti mi di bindje. Pa tjetër, të morë atje. E, ca ty. Po mu pëse s'ke thonë vini i dit? Po ti e iftuar është dera apo për gjithë. Ara, iftuar, unë Meshe me pajton, për të dhëshë që... është qikë problem qërvikalja, sepse është... Doktori duhet ta kështë e marrë, dikun ka dy të shpinë ato vite. A shu, së rritatës e tje, di gjurë jam probleme dhe hernia dhe kështë gjërat. Po, nese. Jo me lërkë se mërëm. Po. Tiranës. Dem, babadem, tiranës. Po. Qytetarët dhe babadem, familjës kërë në të gjërë. Të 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 Ja, ju prish qarë. Ja, ja. Ngeci si poezia qarë. Ja, mërë ja. Mërëm telefon gruja. A, përsa gruja. Qërë që jeme? Qërë thuti për... Por të merë, gruja ka njerë që nga lonë operacionit, doktor. Qepi i qikë, po pritë ma. Po, e se mori gruja. Ku ka me të mori gruja, s'ka doktor, s'ka ed, s'ka i lirë, s'ka këtë që doni. Mori gruja. Ku përgjigje ke zilja tretë. E, provoje ti, provoje. Po, në. Ku përgjigje ke zilja tretë, mos hajtë më shpi. Dhe, dhe, fle jasone. Bini pak. Pra, e thonë me shpi se po më vjetë mesaj. Hëmër qërë ka? Hëmër? U të rëgu zotë një ikëse se jam në shokin doktore. Ere, të morë që të gjegjen. Ikëse jam njërë. Që ka ndodhë shpi këtë ashtim? Ikëse këtë. Që ka ndodhë shpi kërë shpi kërë i ka thënë kërëqishe? Shiko, e shokja mund të jetë bindje të majta, mund të jetë me Parti Socialiste. A ku e? Ku je? A sa i fati që bërë. E shokja mund të jetë jelë e bje. Mori pozita, mori pozita. Që në gjeti. Majoranca. Fati kështë gruja është majoranca. E? Êshtë majoranca. Kush është? Gruja. Pa tje, përëmërë, ore. Ka kam tonë. Ka parlamentin, ka votat, ka policini, ka gjitha. Gjithëmër, oftetoria zyrtare, aty mërë ka njështë gjithë. Ministri energetikës, ekonomisë. Ka mërë taksat të atimet, aty mërë janë. Ja la burri për patin e ministrit vogën e tip sportesh. Kulturë dhe sporta, apo jo dhe? Os kulturë, jo, sporte, sporte. Ta, kështë, kështë. Ne i kalqeto, ne i domino, ne i bilar. Të gjona kështë. E, thejnë dhe në pas pak qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.
Jemi, faleminderit. Faleminderit që na kushtuat pak vëmendje. Pa ju nuk e di si do ishte kjo, domethënë. Nuk e di si do ishin pavajtat, imagjino. Do të bënim dot, nuk do bëj. Nuk do bëj edhe pikë. Ishte më qe, më bukur. Ora s'bëhet. Pastër. Fare. Do kishin shumë tepër produkte, por shumë do kishin vudi krendiçe, do kishin vet, o vital, do kishin produkte se ne, pa ne se mua bëhet dyra. I grit. Atëre historia që do të flas sot fakt është histori sensitive, e ndjeshme. Për nga përmbajtja e saj, po jo nga ato çka do të diskutojmë. Ka pas vëmendje të madhe publike kur ka ndodhur. Bëhet fjalë për rastin e atentatit që u bë një prokurori në Shkozet, në mbikalimin e Shkozetit, quhet kështu. Po, duke u futur për në autostradë. Po, ai ngjarja në atë kohë kishte plagosin e prokurorit dhe vrasin e mos gaboj të drejtuesit automjetit të shoferit të personal prokurorit. Sigurisht një dëshirë ose një sistem i jashtëzakonshëm që vlen për të arritur i drejtësisë shqiptare, policisë dhe jo vetëm për të zbuluar autorët e krimit dhe të gjithë ato që bën këtë masakër, këtë ngjarje. Këtë dashë një prokuror sot është shumë e rëndë dhe jo vetëm prokurorin. Në hetimet të bëra nga policia në mbledhjen e argumenteve, fakteve, provave, të cilat në vërtetë janë prova, por ato duhen analizuar se në qoftë provë më shumë një gjurmëgishti, duhet analizuar nëse është e vlefshme. Ishte një zell atë. Po jo, kamerat, nëse janë kamera që shikohet makina, duhet kuptuar nëse është një Toyota, është një Mercedes-Benz, apo është një Ford, ku duhet të shpërë tjetër. Pra dhe provat që mblidhen dhe këqyren, duhet analizuar për të arritur në konklusionet. Nga zelli që ka pasur atë për ta zbardhur. Ndoshta kjo është fjalia e saktë. Nga dëshira e madhe, nga zelli që ishte për të zbardhur këtë ngjarje, për treguar në opinionin publik, dhe jo vetëm që ne arritëm e zbardhëm dhe gjetëm autorët dhe bashkëpunëtorët e kësaj ngjarje, sot ka perceptuar gjithë historia në këndvështrimin ton, dhe uroj mos jemi të gabuar, kjo falë edhe konsulentës me ekspertët më të mirë këtij vendi, që ndoshta është duke u rënduar me pa të drejtë një djalë që e ka emrin Arjol Halilaj. 35 vjeç. E ka ndënuar 35 vite shkalla e parë penale si bashkëpunëtor. Pra çka ka bërë Arjoli? Në momentin që është ndodhur vrasja, ka ikur nga Curriga të Durrësit, i ka marrë autorët dhe i ka shpënë në një fshat të Durrësit, në Amalle, diku ande nga Amalle. Në gjithë të rrugë prokuroria, policia pretendon që e kanë bërë për 20 minuta. Ndërkohë në eksperimentin teknik që kanë bërë ekspertët, do 36-40 minuta të bëhet, pra është e pamundur. Edhe duke të kaluar normat e shpejtësisë. Po, duke ecur kështu si nëpër flak. Edhe momente të tjera, vetë djali, një dëshmitar atje në zonë që ka parë këta autorët e atentatit që zbritën, thot, po ti shoh i njoh. Ndërkohë që djali i akuzuari, Arjoli është në sallë. Është në sallë dhe ai nuk e njeh, pra nuk ka qenë, ai thot që ato që erdhën që zbritën atje dhe dogjën makinën ishin të shkurtër. Arjoli është një djalë 2 metra, 1.98, i mbushur në peshë. Pra, nuk përshkruhet përshkrimi ose më saktë nuk përputhet, pardon. Përshkrimi me atë që ka thotë dëshmitari me Arjolin çka është. Nuk jam këtu për të thënë që Arjoli është i pafajshëm apo është i fajshëm. Arjoli sot ndodhet pas ose i dënuar me 35 vite, bazuar në ca prova që nuk janë të vërtetuara shkencërisht që ishte ai. Pse e them këtë ose pse po e bëjmë këtë emision? Absolutisht jo, bazuar dhe ekspertët që të flasin. Nesër Orlumiku mund të qelloj që unë, Sajmir Kodra, bashkë me Gentian Zenelin, bëjmë një punë që sot Arjoli e ka pas bërë dikur dhe bëjmë plot të rinë që është të marrim makinën ty dhe e çëm ke Klaudimi, presin radhën atje, kur kishte radhë atëre, ke kohë ti, na këtë 10.000 lekëshin, ma merë pak makinën ma qo për Klaudim, se nuk është e thënë thjeshti, makina kontrollohet nga ana teknike, frenat, sistemi drejtimi, ndriçimi të pagesa e taksave etj. A bravo. Pra këtë punë bën Arjoli. Pra nesër, njerëz që mund marrë një makinë të dikujt që mund të ketë kryer një vrasje apo një rrëmbim apo një pengëmarrje para ca kohësh, çofin makinën e atij thënë ti je bashkëpunëtor. Jam duke kryer një punë. Sot vërtetohet lehtësisht lëvizja e Arjolit mes Durrësit me kamera. Ke recepcioni ku lindte çelçat në hotel që ka pas kamera e plot gjëra tjera. Pra është qike mangët e gjithë kjo histori, rëndaj dhe në përflasim. Hapi i parë! Për shëndetje, Mr. Stopi, së ndodhemi në qytetin e Durrësit, ku do të bëjmë publike një rast shumë delikat. Një 33 vjeçar nga qyteti i Durrësit është dënuar me vendim të shkallës së parë të spakut me 35 vite burg. Për këtë të ri, rëndojnë akuzat mbi atentatin që është bërë vite më përpara ndaj prokurorit të Durrësit, zotin Ndoja. Por,
Nga ana tjetër, familjarët e 33 vjeçarit ngren pretendime dhe kanë kërkuar që këtë rast ta bëjnë publike në emisionin Stop sepse provat që kanë çuar në burg 33 vjeçarin nuk janë të sakta dhe nuk janë analizuar. Fillimisht ne juftojmë që të ndiqni intervistën e nënës Ariol Alilaj, 33 vjeçarit, e cila me lot në sy kërkon që të analizohen të gjithë provat dhe ajo çka është më e rëndësishme, ajo kërkon drejtësi. 35 vjeçë. Nuk e di, nuk më nxegoja që ta them. Mbrë më thoshte që unë prej ka shumë mbrë, nuk e di që pata. Thus ma qa ke pëse e mërzito, nuk të shumë mirë. Thash unë s'ka mam jasë një gjë, jo tham të kuptoj të ditë qka ke tha. Sa i më fletë me shumë kura e gjithmonë që më fletë gjithmonë. Gjithmonë, këtoja të pjesën ku flasë me ate, nuk e mendoj si kur është në një ambient ate, për mendoj si kur është emigrant. Ka qenë ora diku 5-6, më ka marrë Arioli në telefon dhe më tha, mami, që po banë shpi, më bëj gati bukën se erdha. Sa fillova për të bukën? Të bërë përgatitjen, do me thënë, rat dera, vetëm kur u habitëm, kur pam shumë policë. Nuk e dinim qa kishtë ndodhur, u trembëm, kemi urdhër tha të bëjmë kontrol shpije. Në atë kohë i tha, buri tha, për qarë do t'a bërë një këtë kontrol shpije, do t'a bëjmë tha për në lidhje me trunin tha, se e kanë ndaluar. Ka një dy orë, jo, vetëm flitet për një makinë, do me të në lidhe me një makinë. U futën gjithë policët brëndas, mund të ishim 4-5 e sashtu, se cili u futën për dhomat të gjithë, kontroluan e këthujem për mbyllë që do gjë. Unë një person, a i mbante dhe bloku në dorë, nuk e di se kush ishte, dhe e pyet buri, po pse, për qa e ka ndaluar çunin, a i thot për një verifikim, thjesht për një makinë, kaqë. Dhe i thamë njëve që po quni tani sa nga mori në telefon dhe kërkoj po vjen shpi për të ngrëmbu kjo, tha ka 2 orë që është arrestuar, tha. Oke, ishte nëna e Ariolit, e cila sigurisht është e mërzitur, e prekur, por nuk është kjo... Janë 35 vite mërë, janë 30... Por vetëm lotët e nënës sigurisht janë të dhimshme, janë të rënda, por nuk do të shërbenin si argument për të bërë në një emision. Se është duke për lotër një nën, nëse, djali i saj do të kishe bërë gjërat, që akuzoshe. Por si që a thash, bazuar dhe në ekspert dhe në analizat dhe gjitha gjërave, ka një jetë madhe dyshimi për Ariolin në përfshirë në këtë lloj veprimtarie. Pra si ndimës për i kanë ndihmuar këto autorët e atentatit për të larguar nga vendngjarja, apo për t'i marë atje kur vajtën që dogjën makinën, gjërat e kësaj natyre. Vazhdojnë përsëri, ndiqeni pak me vëmendje. Ishte një dhimbje shumë e madhe, kur vjen burri në shtëpi dhe më thënë po përsëri bukën dhe tesha, duke mos thënë as edhe një lavë. Si e morën këtë fëmijë e futën atje, duke se tani ka rregulla, po ka dhe duhet t'i japi dikush një informacion, diçka që... është futur për këtë gjë, po ne vetëm e lafin që tha i oficeri këtu që thjesht për një makinë. 6 muaj pas ngjarjes, Ariol Halilaj u arrestua si bashkëpunëtor. Organi akuzës referoi 4 vepra penale për të riun. Ajo e vrasjes të mbetur në tentativë për armbajtje pa leje në banesë dhe armbajtje pa leje në publik. Dhe njëkohësisht akuzohet për një vjedhje të një automjeti e kryer në bashkëpunim në formën e grupit strukturuar kriminal. Pra, 4 këto vepra janë kryer sipas akuzës në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Për 3 vepra penale nuk ka asnjë lloj prove dhe asnjë lloj indicie. Pra makina është vjedhur që akuzohet. Një automjet Mercedes-Benz, i cili është përdorur në vend ngjarje për vrasjen e mbetur në tentativë dhe nuk implikohet as me një provë shkencore që mund të jenë shenja gishtash, mund të jetë një sekuestër në një Chelsea e tjerë. Pra nuk ka asnjë lloj prove shkencore qoftë dhe ADN e tjerë. Nuk ka asgjë për vjedhjen e automjetit. Armbajtje pa leje. Ndërkohë, akuzohet edhe për 2 vepra të tjera, armbajtje pa leje në makinë
që nga hetimi rezulton se nuk implikohet në asnjë moment që shtetasi Areola Lilaj të ketë pasur armë apo të ketë kryer veprime të cilat e implikojnë në këtë vepër penale dhe gjykata në asnjë moment nuk e ka analizuar se pse duhet të dënohet edhe çfarë roli ka pasur ky shtetas në armëmbajtje në publik. Dhe nëse ne i referohemi edhe veprës tjetër që është më skandaloze që gjykata ka vepruar gabim është dhe armëmbajtja pa leje në banesë. Kemi të vërtetuar tashmë plotësisht që nuk ka asnjë lloj armëmbajtje të shtetasit Areola Lilaj, kjo është vërtetuar qoftë nga kontrolli personal i tij apo qoftë kontrolli banesës që është bërë nga policia e shtetit, nuk është gjetur asnjë lloj dokumenti apo asnjë lloj prove apo asnjë lloj indicie që të provojë se ky shtetas ka konsumuar këtë vepër penale. Pra, i vetmi rol që gjykata jep shtetasit Areola Lilaj është ajo e dhënies ndihmë dhe marrjes pas ngjarjes së autorëve të veprës penale. Pra ishte avokati Arben Langoshi që flet qartë e pastër. Armëmbajtje pa leje, armëmbajtje në publik, vjedhje makine. Ndërkohë, të gjitha këto është një vepër tjetër që s'pom kujtohet, kanë rënë të gjitha në kontrollin që shtot dhe zonja, mamaja, që bën banesë nuk u gjet asnjë armë. Nuk është gjetur asnjë armë që e ka mbajtur. Pra i kanë bashkangjitur disa vepra penale, po, pa pasur faktet e duhura. Po nuk në kontrollin e shtëpisë nuk u gjet armë. Me veti nuk u gjet armë. Ku doli që pa që ka armëmbajtje pa leje dhe armëmbajtje në publik? Për çfarë? Sepse ti e parasysh nesër me këtë gjë, mund të akuzojmë secili nga ne. Armëmbajtje në publik, armëmbajtje pa leje. Po ku? Për çfarë? Ku e vërtetuat, ku ishin provat, ku ishin dëshmitarët, kë kërcënoi me armë apo kë kërcënova me armë? Ka ca element thotë që çiko, që ti je sot i pafajshëm, nuk është barr kjo. Nuk duhet unë të provoj kërkujt që jam i pafajshëm. Ai që më akuzon ose ai që ngre një padinë ndaj me, duhet të ketë barrën e provës sot po. Ti zotri je i fajshëm sepse ke pas pistolet në këtë moment. Ti zotri je i fajshëm sepse ke vjedh këtë makinë dhe ku janë kamerat. Ti zotri ke privuar lirin. Ti zotri sepse ja ku është pamet ke... Të vërtetoj me fakte pa, që pra, jam i fajshëm. Pra, të jesh i pafajshëm nuk është, nuk duhet të vërtetuar ti që unë jam i pafajshëm. Jeni ju që akuzoni, prokuroria dhe o vetëm, që me prova të rëgoni që je i fajshëm, ke rëmbyrë, ke bashkunuar, ke transportuar, ke djegur makinë, ke qëlluar apo dhe ke vrarë. Vazhdimi. Emisioni Stop ka siguruar dëshmin e të riut Areol Halilajt për ditën dhe orën e ngjarjes së atentatit. E një të pandehurin shtetasin RR nga puna që unë bëj, shitjen dhe kolaudimin e makinave. Atë ditë në mëngjes kam dal nga shtëpia rreth orës 8 dhe kam shkuar me makinën tip Fiat Punto të pi një kafe tek hoteli Villa Verde. Më pas kam dal një xhiro me makinë në Durrës dhe jam kthyer përsëri tek ky hotel rreth orës 10:30 minuta. Sqaroj se tek parkimi i këtij hoteli un lija makinat që kisha për të shitur, ku çelësat i lija në recepcion dhe shpeshherë edhe klientët që un i lija porosi merrnin çelësat e makinave që kisha për të shitur tek recepcioni i këtij hoteli. Po atë ditë kam takuar rreth orës 10:30 minuta tek kafja e këtij hoteli shtetasin RR, i cili e dinte që unë merresha me kolaudimin e makinave dhe kundrejt pagesës më dha makinën e tij tip Audi A8 për ta kolauduar. Kam qenë tek kolaudimi deri në orën 3 pasdite. Më pas kam larë makinën Audi në lavazh dhe kam shkuar përsëri tek hoteli për t'i lënë çelësat shtetasit RR. Kur kam shkuar tek hoteli, ai nuk ishte atje. Jam ulur tek kafja e këtij hoteli dhe kam pritur për 30 minuta. E pash që nuk po vinte dhe kam dalë përsëri një xhiro me këtë makinë, Audi A8, ku kam shkuar për të parë një tjetër makinë që ishte në shitje. E kam marr makinën tjetër dhe kam bërë një xhiro deri tek stacioni i vjetër i policisë në plazh. Rreth orës 4:30 minuta, kam shkuar përsëri tek hoteli, por shtetasi RR nuk ishte aty. Më pas, i lash çelësat tek recepcioni ashtu siç e lam në mëngjes. Më pas kam takuar mikun tim, IP, i cili kishte ardhur nga jashtë. Kam qëndruar me atë në një kafe për rreth 2 orë. Rreth orës 6:07 mbrëmjes, kam folur në telefon me disa mikesha dhe kam shkuar në Tiranë. Arioli nuk pranon që të ketë gisht në këtë ngjarje, dhe në orarin që ka ndodhur atentati, ai ka një alibi, ku ka takuar njerëz dhe ka qenë në vende publike ku ka edhe kamera. Por, prokuroria nuk e ka hetuar fare alibin e këtij të riu për të vërtetuar që ai është apo jo
bashkëpunëtor në këtë atentat. Ky çunim i vogël. Unë i kam afërsi çunat, i kam në dy vite të dy, nuk kanë largësi si me njëri tjetër. Ja, ky këtu ja, të vajzë, këtë pamje, po, kur vetë ati që e takova, me ka që vite, kishte ndryshuar shumë flogu, i kishte rë, nuk e ti më tukë. Pra ishte Arioli që fliste qartë e pasë gjithë historinë e ti që ka punuar për një djalë, për kolaudimin e makinës, si ka marrë Audin, ka bërë xhiro me të, më thet thash, e gudjon histori, gjëra që janë tashmë të provuara ose më saktë të pakundështuara nga organi i akuzës. Tani kalojmë tek ekspertët, cilët flasin qartë të pasër, janë profesionistë. Po, që kanë bërë eksperimentet e duhura bazuara mbi provat. Pra ka marrë pamjet filmike në autostradë që thonë që është makina Toyota, ku nuk duket qartë targa Honda. Ë? Një makinë Honda. Honda, falë se thash Toyota, Honda. Nuk duket targa, nuk duket personi, nuk duket lloji makinës dhe nuk e di se me çfarë programi special prokuroria ka thënë që kjo është një Honda, është Arioli brenda dhe është kjo targa e makinës, sepse aty nuk duket. Dhe pse e that emrin Arioli dhe nuk that një emër tjetër? Dijeni pak. Akuza kryesore është bazuar mbi një provë e cila ka të bëjë me një makinë të tipit Honda e cila e përfshin 33 vjeçarin Ariol Halilaj në këtë ngjarje. Në njoftimin që policia shpërndau për mediat, qartësohet dhe roli i Ariol Halilajt në atentat. Ai konsiderohet bashkëpunëtori kryesor i autorëve të ngjarjes. Kur dy personat që qelluan prokurorin e Durrësit braktisën makinën, ky shtetas si ka transportuar ata me mjetin e tij. Mësohet se provë tjetër që përfshin 29 vjeçarin në ngjarjen e mbikalimit të Shkozetit janë edhe pamje të kamerave të sigurisë përgjatë autostradës. Për të ngritur akuzën ndaj 33 vjeçarit, prokuroria ka mbledhur prova dhe pamjet filmike, ku pretendohet që Ariol Halilaj të ketë shkuar në fshatin Shkafan të Durrësit me automjetin tip Honda dhe të ketë marrë autorët e atentatit. Por që prokuroria të kishte vërtetuar këtë, duhej me patjetër që të kishte bërë eksperiment hetimor, i cili mungon në këtë dosje. Në rastin konkret, eksperiment hetimor, por edhe kryerja e disa ekzaminimeve të nevojshme, domosdoshme, mbi disa prova që i ke konsideruar si prova, por prova kriminalistike kanë një gjë. Kanë jo vetëm pesh, që patjetër kanë pesh, por provat kriminalistike të cilat janë grumbulluar, janë marrë, janë pranuar, duhet të ekzaminohen. Nëse, për shembull, nëse gjendet një gjurmë gishtit do përsaktohet, është e vlefshme apo jo? Nëse një gjurmë këmbe është e vlefshme apo jo për identifikimin e autorit, apo jo? Por nuk mbaron me kaq. Nuk mbaron vetëm me thjesht e mbrora dhe grumbullova dhe është e mirë qenë. Kjo duhet të provohet me ekzaminime shkencore, me metoda të caktuara, me pajisje të caktuara, me programe të caktuara, të cilat çojnë në zbulimin edhe përcaktime të caktuara. Pa e paragjykuar në rastin konkret, mbasi jemi vënë në dieni mbi këtë procedim penal dhe me materialet e paraqitura nga organi procedimit në mbasi janë çuar për në gjykat, ne gjykojmë se ky eksperiment hetimor me të drejtë nga pala që e ka kërkuar, na është drejtuar neve, e ka konstatuar të drejtë dhe në fakt duat ju tregoj se ose ju bëjmë dije se rezultatet janë të përdomethënse dhe vërtetojnë gjërat të cilat janë lënë mangut në kryerjen e veprimeve procedurale të cilat kanë qenë të bollshme në kohë për të kryer dhe domosdoshme për të kryer për të në fund fundit për të treguar vetëm të vërtetën. Pra ekspertët e fushës thonë që ka mangësi. Të thuar sot ka mangësi. Dhe përballë fjalës mangësi të vesh 35 vite burg me mangësi është absurde, është e rëndë dhe nuk është etike dhe në profesionale. Me mangësi dhe 35 vite, imagjinoni të keni pas, kishin pasur detaje të sakta ergastrolo, si thënë shqipe përjetshëm. Po. Ka mangësi than ekspertët. Mos u nxitoni. Pas pak do t'u tregojmë pamje e dëshmisë së djalit nga salla e gjyqit, cili flet qartë dhe pastër. Një detaj shumë i rëndësishëm. Ariol Halilaj është në sallën e gjyqit dhe ai djali thot, po të shikoj persona që pasha ditë atje, unë i njoh. Nuk i njoh dot kur ose nuk i tha që ja ky ka qenë atje, sepse nuk e ka parë. Pas pak.
067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Okay. Atëherë, pra familja është përfshirë dhe ka marrë ekspertizë nga laboratore privat, të cilët janë të certifikuar. Patjetër, për të dhënë variantin e tyre se si ka vajtur kjo ngjarje. Një nga arsyet ajo që u laborova, u thash, është që në autostradë tek ka kaluar kjo Honda, që mendojnë që ka qenë brenda Arioli, prokuroria e përdor si provë. Çfarë shikohet në këtë video? Asgjë. Fatkesisht, nuk jam duke sa mirë që nuk shikohet sepse shpëtoi. Jo, nuk shikohet asgjë dhe nuk mund të ngresh dot asnjë akuzë bazuar mbi të. Por a ka pas Durrësi momente të tjera me kamera kur ka kaluar kjo Toyota, kjo Honda? Pa tjetër që po, se të vish nga plepat, për çku në Hamale, duhet kalosh në ca kryzime, në ca rrugë që kanë kamera sigurie, dhe jo pak, janë hotele, janë dhe pse nuk u morën? Sa duash ka? Pse nuk u morën? Kjo është një pyetje. Pra, policia ka nxjerr vetëm këtë pamje. 4 milion dollarshin që pse nuk u morën? Pse nuk u morën? Sepse ndoshta po të merreshin, sot me 35 vite do të ishte dikush tjetër dënuar. Dhe jo Arioli, një djalë që merresh me kolaudime. Dijeni pak. Prova kryesore që ka implikuar në këtë ngjarje, Ariol Halilaj, është automjeti tip Honda ku, sipas prokurorisë, ky automjet është filmuar nga kamerat e rrugës dhe biznesit, në itinerarin afër vendit të atentatit dhe rrugës duke shkuar në fshatin Shkafan, ku pretendohet që 33 vjeçari ka ndihmuar autorët për t'u larguar pasi ata kanë braktisur makinën me të cilën bën atentat. Por në këto pamje filmike që prokuroria i paraqet si prova, nuk mund të identifikohet as automjeti tip Honda, as targa e tij, madje as personi që drejton këtë automjet. Nga ana jon janë kryer dhe dy ekzaminime kriminalistike në lidhje me vlerësimin e fotove që shoqërojnë për zërbajnë e kyrjes. Nga vlerësimi që është bërë këtyre, ne kemi bërë vlerësimin në pamje të përgjithshme dhe të veçanta dhe konstatojmë që automjeti që pasyron në foto nuk pasyron karakteristika të veçanta teknike për të bërë të mundur identifikimin konkret të këtij mjeti. Edhe në kamera që nga ekzaminimi jonë që është bërë, edhe me programe të licensuara, të specializuara, rezulton që nuk identifikohet mjetin tërësi, edhe aq më tepër mjetin nëpërmjet targës. Nëse ne i referohemi edhe të tjera provave shkencore, të cilat pretendohet se Zoti Halilaj ka bërë një rrugë për 20 minuta, ajo bie poshtë. Pra, nga momentin i ndodhjes Zotit Halilaj në plazh dhe deri në gjirt Lalzit, pretendohet nga prokuroria se kjo rrugë është bërë për rreth 20 minuta. Atëherë, jemi në orën 15:50 në plazhin e Durrësit me makinën tip Honda CRV, duke nisur eksperimentin hetimor lidhur me destinacionin e mbërritjes për gjiri Lalzi si pas dokumentacionit që është i administruar në dosjen e procedimit për katës mbi mundësinë e arritjes në një destinacion të saktuar në një kohë të saktuar. Vazhdojmë. Por nga ky eksperiment, kuptojmë që për të ndjekur itinerarin nga vendi i atentatit deri në fshatin Shkafan, me një shpejtësim mbi normat e lejuara duke improvisuar situatën emergjente, duhen 36 minuta dhe jo 20 minuta, siç ka deklaruar prokuroria në akuzën që i ka bërë të Riut. Ora është 6:26 e 12 sekonda në ndalje në lavazhon para Eldës, para karburante Eldës. Mrapa ndysh, praktikisht kamerën është Elda. Nuk është bërë asnjë lloj eksperimenti hetimor, nuk është bërë asnjë lloj akt ekspertimi që të vërtetojë këto prova, por është mjaftuar thjesht me një dyshim dhe me një informacion policor dhe është arrestuar klienti që unë përfaqësoj. Dhe tani, në fakt, kisha dhe dyshmin e recepcionistës. Pra siç dëgjuat Arioli e tha vetë që kur mbaroja punë me klientët, kisha një hotel atje ku rinim, e tashmë është prishur, dëmtuar nga tërmeti 2019-s, që ran Tiranë-Durrës. I lej atje çelësat ke recepcionistja, edhe ajo nuk është saktë në orar dhe gjitha e kështu, por ajo që ka të ndëgjoni tash është djali, i cili
në fshatin në Amalla atje, kur pasi ndodhi... Shkafan, në fshatin Shkafan. Shkafan, pasi ndodhi atentatin në Mikalimin, bajtin atje për djegur ato mjetet dhe erdhi një makinë tjetër mbrapa për të marrë autorët e atentatit, që ishtin makinë Mercedes dhe jo Honda, thotë djali. Djali është njohës mirë i markave të makinëve, kjo në bazë të eksperteve, dhe pyetjet që janë bërë në sallat e gjyqit. Djali specifikon një Evo, Evo dhe një 190. Okay. Pra, këto nuk janë rastësore, kanë ardhur si pasojë, mos më sak merren të mirëqenë sepse djali është njohës i mirë i markave të makinave. Thot persona që zbrisin ishin të shkurtër mesatar, siç ju thash, Arioli është i gjatë dhe i mbushur. Tha po ta shikoj ose po ti shikoje të persona, do arriti ta lloj. E kishte në sallën e gjyqit dhe më thoshte që ai atje është asgjë nga kjo. E përtej kësaj të gjithës, pra jo gjithmonë një provë mbledhur, një shenjë gishti, kudo qofte, në timon, apo një fije floku, apo këtyun, mund tjetë atje në një formë kretë të çuditshme ose rastësore, sepse dikur ke marrë makinë, ke bërë gjirë makinë e shokut, dhe në qofte gjendet fije floku ty, nuk do thotë që ti pa tjetë ke qenë bashkëpuntor në vrasje, në rëmbim, apo në grabitje. Andaj provat sot, kanë dhe ato ekspertizën e tyre nëse janë të vlefshme, apo jo. Digjeni pak. Stop ka siguruar dy dëshmi kryesore të cilat kanë çuar në burg 33 vjeçarin. Fillimisht do të ndalemi tek dëshmia e një minoreni nga fshati Shkafan i Durrësit, i cili ka qenë një dëshmitar okular ku ka parë të dyshuarit kryesor të këtij atentati të kenë braktisur makinën dhe një person tjetër i ka marrë këta të fundit me një tjetër automjet. Por në këtë dëshmi, pranë gjykatës së SPAK, minoreni nuk përmend tipin e makinës Honda, tip makine e cila i ka implikuar në këtë ngjarje Ariol Alilaj. Në momentin që unë Benz i lart, Benz i gri, Evo. Gri Evo. Edhe paralel kaloj na lund aty paralel ke shtëpia, ishin 90 që mbrapa Evo, se Evo para 190 që mbrapa. Mbrapa. Dhe ç'a ndodhi në atë moment? Vëm të punë me njëri tjetrin. Vazhdon duke ofendu aty. Po. Edhe njëri kishte thiga, nuk e di, i tha pse se përfundove dhe vazhdon duke u shajt aty. Kush e kishte thikën nga këta që? Kush e nxori thikën? Ky person që i tha pse se përfundove? Po pra. Po ky nga cila makinë? Ai që i tha pse nuk e përfundove, po zbritën dhe u bën grumull aty. Ti e dallon si ishte ky person që drejtoi thikën dhe e shau? Ma arritë ta dallon. Ne po anjof. Detaj. Dëshmitari okular deklaron se po i pa personat që pa atë ditë ai mund të identifikojë, por çuditërisht Ariola Lilaj është në sallën e gjyqit dhe dëshmitari okular nuk e ka identifikuar. Po tjetër në një karakteristike, po këshu i gjatë, i shëndonë. Nuk ishin gjatë sa babi për shemo, ishin mesatarë qkurte, ma të shkurte. Ma të shkurte se e babi jo. Dhe të dobën. Një detaj tjetër shumë domethënës, personat që dëshmitari ka parë në vendin e ngjarjes atë ditë kanë qenë me trupa mesatar dhe të dobët, fakt i cili nuk përputhet me karakteristikat e trupit të Ariol Alilajt, ai është 2 metra i gjatë dhe me trup të bëshëm. Vepra është e rëndë dhe pa dyshim që duhet hetoj, por autorët e vërtet duhet të vijnë përpara përgjegjësisë dhe jo autor të cilët duhet të mbushin si numër një dosje penale. Pra, zoti Alilaj, sipas asaj që ne kemi parë, qoftë në dosjen hetimore, por edhe gjatë gjykimit në shkallë të parë, rezulton se nuk është implikuar në këtë ngjarje kriminale për cilën prokuroria e ka akuzuar. Sigurisht nuk kishim sot këtu për thënë që Ariol Alilaj është i pafaqëm. Por sigurisht, kërkush nuk mund të thot pas këtyre që dëgjuan, që qëngër ka i faqëm. Qëfar? Ose të filloj një ekspertizë detajuar, të mblidhen fakte të duhura, gjitha gjërat, që të provoni fajsin. Sepse në këtë lloj analizash, në këtë lloj provash, në këtë lloj faktesh të mbledhura, çdo kush nga ne mund të jetë nesër pjesë e një dënimi 35 vjeçar, apo makar dhe më shumë përjetshëm. Natën e mirë dhe përshëndetje shihemi në nesër mbrëmë. Fjetë që rehat. Atë. Thriti. Flonza. Onza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë.
sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.